Fatkeqësi shumë e madhe që në kushtet e një plage të madhe mund mes të Europës të çohet dikush që ka qenë president, kryeministër, e të fyej viktimat, të fyej familjet që janë detyruar të lënë atë dheun vetë, edhe të hedhi të njëjtat kunje që i ka hedhur gjithë jetën e vetë politike, për çështje të orekseve të politikës së brëndshme. Turpi ka gjithmonë një emër dhe imbedet ati që sa po foli. Situata që kemi përpara është më e keqja e që do kërkonte gjithmonë që sot të ishim të bashkuar, jo të ndarë. Sepse lufta po vret e po shkatron në Ukrainë, por po i fut thetrat e veta edhe në jetën e përditshme të çdo vendi edhe të Shqipërisë. Rezoluta erdhi si një nevojë që kuvendi i Shqipërisë të merrte qëndrimin e vet. Dhe rezoluta nuk i përket asnjë grupi parlamentar, po i përket të katër grupeve parlamentare të cilat ekzistojnë sot në kuvendin e Shqipërisë. Unë nuk njoh më shumë se 4 grupe parlamentare në këtë sallë. Dhe si e tillë, edhe në mënyrën se si u propozua, edhe në mënyrën si u dakordsua, edhe me zonjën Doda, edhe me zotin Mediu, edhe me zotin Alibej, ka qenë diçka për t'u përshëndetur, duke vlerësuar seriozitetin e secilit prej kolegëve që sapo përmenda, të cilët mbi oreksin politik të ditës vendosën nevojën e një dakordësie për të sjellë në kuvend një dokument të përbashkët. Pra nuk është as e dy grupeve më të mëdha, po është e 4 grupeve që ekzistojnë në kuvendin e Shqipërisë. Lidhur me çfarë u tha? Për gjoja mangësit e rezolutës. Rezoluta është në të njëjtën linjë, në të njëjtën standard me atë të Kongresit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, me atë të Parlamentit Europian, nëse doni me atë të Bundestagut, natyrshëm ka pasur një moment që kemi diskutuar me delegacionin ton në Asamblen Parlamentare të Shtetit Europës që lidhet me vendimet për përjashtimin e Rusisë aty dhe në nevojën që të marim të gjitha përgjegjësitë që lidhen edhe me nevoja të financimit të Këshillit të Europës, sigurisht janë çështje që do t'i ndjekim. Ky është i dokument që do t'i shkoj me njerë të gjitha ambasadave tona natyrshëm, por edhe delegacionet tona në kuadrë të asaj që quhet diplomaci parlamentare. Unë e kuptoj që mund të ke shumë një mirë arsye për të bërë opozitë, por ky diskutim sot, këtu, i këti njeriu që sa po foli, që s'kishte as një lidhje me Ukrajinën, as një lidhje, fare, i natë kunjet vjetra, se ku hytë Sorosi, ke sulmi Putinit, një agresori, në Ukrajinë, hajde gjeja arsyen. Halli jot, nuk u tjetë halli këti kuvëndi. Sa i përket rezolutës, duhet ta dini shumë qartë që rezoluta, gjojet i mos e ulë kokën, rezoluta dënon me forcë agresionin ushtarak rus në Ukrainë dhe shkeljen e rëndë nga ana e Federatës Ruse të sovranitetit dhe tërësisë territoriale të Ukrainës. Si një akt që dënon rendin ndërkombëtar duke shkelur hapur dhe në mënyrë flagrante kartën e Kombeve të Bashkuara, aktin final të Helsinkit, memorandumin e Budapestit, marrëveshjet e Minskut dhe një sër dokumente të tjera ndërkombëtar dhe dy palës që Rusia kishte firmosur me vullnet lirë dhe të gjitha i ka shkelur sot. Prandaj ajo që është e nevojshme dhe besoj që të gjithë deputetët e këtij kuvendi, ata që e kanë zemrën në vendin e duhur dhe mendjen në vendin e duhur, sot të mbështesim gjithë qeverinë shqiptare në bashkërendim
me aliatët tanë strategjik, SBA dhe BE, në mbështetje të suverenitetit të plot të Ukrainës dhe të parimeve të sigurisë europiane dhe të rendit global të marrëdhënieve midis shteteve. Dhe natyrshëm që kush ka dy pare mend, jo ai që foli, të mbështesim sanksionet ekonomike dhe masat diplomatike të ndërmarrë nga partnerët strategjik ndaj Federatës Ruse, sepse diskutimi para folësit ishte i diskutim që shbie, ishte tërësisht ndesh nevojës për të forcuar të gjitha sanksionet ndaj Federatës Ruse. Dhe ndim ushtarake, gjoja mirë, ndim ushtarake dhe humanitare për Ukrainën dhe popullin e saj. Këtë kërkon kuvendi i Shqipërisë. Dhe unë prandaj duhet ju them, çdo deputet sot duhet andaj mirë në cilën anë të historisë është. Dhe unë mendoj që duhet jemi gjithë në anën e duhur të historisë dhe të mbështesim këtë rezolut të kuvendit të Shqipërisë. Dhe pjesa e dytë ju nga ngelur ngoj gjithë jetën të asaj pjese, por bëjni thirrje dhe t'i bëjmë thirrje të ndalohet më njëherë përdorimit të forcës nga Federata Ruse në Ukrainë dhe për tërheqjen e forcave ushtarake ruse nga territori i Ukrainës sipas kufive të njohur ndërkombëtarisht. Dhe gjithashtu unë nuk e di se çfarë i mungon kësaj rezolute që ne dënojmë me forcë agresionin ushtarak ndaj Ukrainës, duke vlerësuar se aktet kundër civilve, edhe sot ka pasur tilla, civil pa fajshim janë krime lufte, dhe shkaktarët e këtij agresioni duhet përballen me gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë. Dhe prandaj, kuvendi i Shqipërisë ka vendosur të shpreh angazhimin që në bashkërëndim të ngushtë me të gjitha vendet aleate dhe partnere në NATO, në Bashkimin Evropian, në Këshillin e Evropës, në OKB, në rajonin e Ballkanit natyrshëm dhe me partnerë tjerë në mbështetje të suverenitetit dhe tërësisë territoriale të Ukrainës dhe të prajimeve të së drejtës ndërkombëtare dhe sigurisë europiane. Prandaj unë do i ftoja të gjithë kolegët deputet, t'i lëm me një anë kunjet, t'i lëm me një anë orekset e politikës ditës. Ky është një dokument që na bën krenar dhe natyrshëm shpreh vullnetin e, unë do thoja, mund të jemi ndër kombet e vetëm, që jemi 100% pa asnjë dallim me ata miqt atje, popullin e Ukrainës, me të cilët sigurisht, për ata që nuk e dinë, ne shqiptarët kemi një minoritet shqiptar që jeton në zonën e Odesës, por lidhjet kulturore, lidhjet vllazërore me popullin e Ukrainës duhet të ishin sot motivi i qëndrimeve korrekte, jo i atij diskutimi që bën turp, realisht bën turp. Si mund të ketë pas Shqipëria një njerëz si ai aty? Ngre kokën. Si mund të ketë pas Shqipëria një njerëz si ai aty që të ketë qenë president dy herë, kryeministër dy herë, turp? Megjithatë, ai që ka rëndësi është ta votojmë të rezolut pa humbur kohë. Faleminderit të gjithë kolegëve, rrof populli i Ukrainës.